Ndrojmë tani temë, magistralia Prishtinë-Mitrovicë që ka filluar të zgjerohet para më shumë se 12 vjetësh, pritet të përfundojë në vitin 2023. Megjithatë, ata që po përballen me këtë vonesë të zgjerimit të kësaj magistrale janë qytetarët që kalojnë këtë rrugë çdo ditë. Një kohë fillon të punohet, nuk zgjat shumë me punimet ndalen. Kështu pjesë-pjesë magistralia Prishtinë-Mitrovicë që ka filluar të zgjerohet para më shumë se 12 vjetësh, pritet të përfundoj tek me 2023-ën. Të paktën, kështu ka thënë zëvendës ministri infrastrukturës Hysen Durmishi. Në buxhetin për këtë vit, për vitin 2022, gjithashtu e kemi parapa komplet buxhetin në mënyrë që të përfundojmë këto kontrata. Pjesa që janë kontrata me buxhet Kosovës do të përfundojnë gjatë vitit 2022, kurse kjo pjesa tjetër që është përmes kredive i ka afatet e caktuara që do të përfundojnë në vitin 2023. Megjithatë, ata që po përballen me këtë vonesë të zgjerimit të kësaj magistraleje janë qytetarët që e shfrytëzojnë këtë rrugë. Ata thonë se mos përfundimi i saj me vitet e tëra është poshtërsi dhe maltretim për ta. Ai që është normal, nuk e bën gjë. Se ki idin. Po të garantoj për më artin më rami më vështre, mas po këti 2-3 orë me paramendu më herët se që ki terminin më taku me diko më vështre. Derin stanas edhe rrut alternative, se po rrut kësurës ki shansë me 3 orë me i më vështre. Ka këto më vështërësit më dho, bi kom bi qpesh kësaj rrugë, vështërësit jenë ko gjatë më dho, ka pengesën komunikacion, ka erë blokuat që tu. Të tjerët shprehen se shpesh herë kjo magistrale është shkak i aksidenteve të shumta. Punimet në jo nuk kanë ecë. Zion e qysha kanë si çapo bëhet, nuk e di, këtu është shumë rrezik, e peshin edhe vet, këtu është rrezik, këtu shumë jem të rrezikum këtu. Si kalimtar, si vetura, si kret jem të rrezikum jem këtu. Si dhe qoftë, derisa kjo rrugë të përfundoj, ata që kalojnë këndej do të vazhdojnë të përballen me probleme të mëdha.